shkruan Sokol Pepushaj. Parlamenti ka shumë saliberisha, dominojnë aty pasanik dhe persona problematik, krejtësi tek drejtësia. Madje nuk është as parlament, as kuvend. Ajo ngrehin është tempull ku më të fortët, vagabondët me sundim despotik, kanë bërë ligje gjysmake, kanë çuar shoqërinë indietro, se asnjë i ri sot nuk e gjen veten në vendin e vet, por ka qëllim të jetojë diku tjetër. Ka filluar një lëvizje të organizuar anti-ajdute, kërkojnë rrugët drejt ndryshimit, dhe janë nxjerrë ata pasanikët e tempullit të turpit. Ambasadore, endoqe teatrin për votimin e kryeparlamentarës Lindita Nikolla? Opozita bëri sikur është kundër shumicës e brisht, me vetëm 30.000 vota më shumë. I grisi fletët dhe i lëshoi jashtë koshares, por kryeministri kishte marr masat, kishte në xhep rastësisht dyqese plastmasi dhe i mblodhi. Janë bashkë dhe po aktrojnë. Kan frik, po koput një unaz e zinxhirit, zgjidhen kafshët e marrin përpara peshit të mëdhenj. Çprite e ç'bëhet? Kjo është çështja. Saliberishët e politikës janë një prerje me Adriatic Llallët e drejtësisë. Ditën që ish kryeprokurori ushtrua në spital se shokët e tij ishin të detyruar nga amerikanët i vënë prangat, pati probleme dhe Saliberisha, edhe shokët e doktorit ishin në hall nga presioni amerikan. Lulzimbasha thuri rrjetën si merimanga vashavash në përca skuta dhe i tha Saliut se më ka çu juriki me lagojën. Duhet të përjashtoj doktor. Thjesht rri nga bankat e fundit të tempullit. Unë da PD nga Berisha. Ai sa është ndarë Dirama nga Ilir Meta, vilat luksoze që ishte gjithkusht në gjithë Lalzit, në kodrën e diellit, Mullet, Surrel, përgjatë gjithë Bregdetit dhe në përpika turistike nga Veriu në jug, u kanë bërë lidhjen e pasgjithshme këtyre. Kan vjedhur e mëkatuar bashkë dhe ndarjet i bëjnë vetëm për sy të ndërkombëtarëve, sa për shqiptarët. Përplasjet mes llojit janë ngritje alergjie për gjithë secilin hajdut. Pra, nuk beson askush në Broçkulla. Kush i beson Lulzim Bashës kur thotë se Partia Demokratike si parti pro-amerikane ndahet nga Sali Berisha, një figurë madhe dhe pro-amerikane me non grata për korrupsion të rëndësishëm, pengim të proceseve demokratike, vepra të tjera të rënda, mashtrimi është më i madh se PD-ja. Nëngratat e PD-s, PS-s, PR-s dhe LSI-s janë politikat që përpiqen të balancojnë zhvillimet duke shkarkuar gjithë mizoritë e ajnit nëpërca fjalime burokratike, jo po rrezikohet me jetë shefi i opozitës, jo po anti-amerikani Flamur Noka me shumë deputet kanë ngulur flamurhurin anti-amerikan në parlament, e pralla alla Edi Rama, Damian Gjiknur. Në fakt tempulli është plot ajdute anti-amerikan. Fatmir Mediu i dënuar me 3.5 vjet burg në Itali, a nuk është nëngrata? Po kjo flamur i Salës që ka dalë me flamur anti-amerikan kudo, a nuk është nëngrata? Si këta të dy janë shumica aty apo jo? Panorama është e zezë në këtë tempullin e zi. Ka shumë kriminal, ka shumë pasanik, ka shumë hajdut, ka shumë asish që nuk nisën dot për në Amerikë se kanë probleme. Së është kështu, Saliu i përjashtuar nga PD, mban mandat deputeti me vota demokratësh, nuk flet Basha, as flet Rama, as askush. Këta aktrojnë dhe vjedhin, kështu të rriqe mos e këput, indorojnë portat e pushtetit tash 30 vjetë. Kanë ofruar në kuvend ca femra dhe ca të rinë si esensi përfajsore, por kur fut garush dhe në kazan, ka hajdut, kriminel, përdhunues, drogmen, milioner që të ikë truri. Ambasadore, ky parlament është plot milioner e anti-amerikan. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.